Globalizmi dhe Ortodoksia. Studime të prekupimit ortodoks. Me autor Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastas Janullatos. Në emisionin e kaluar, të nderuar dëgjues, ne filluam temën Ortodoksia dhe të drejtat e njeriut. Pika A, vërejtje të përgjithshme për deklaratat ekzistuese. Dhe pikërisht ndoqët, ambiguitet mbi konceptin dhe çështja e parakushteve. Sot, ju ftoj të ndiqni superoptimizmi i thjeshtësuar, një anshmëri që kërkon baraz peshim dhe paqartësia dhe ambiguiteti në termat themelor. Superoptimizmi i thjeshtësuar. Ndërmjet linjave të deklaratave mbi të drejtat e njeriut, dallohet një superoptimizëm i lehtë për sa i përket natyrës njerëzore. Por 10 vjeçarët e fundit kontribuan në ndërgjegjësimin më të thellë rreth mizorisë së njerëzit, ndërgjegjësim që shpesh të çon deri në dëshpërim. Tragjiciteti i njerëzit dhe ndjesia e natyrës së tij kontradiktore dalin gjithnjë më tepër në dukje nëpërmjet ngjarjeve historike. Jeta e përditshme rreth nesh dhe brenda nesh thekson fuqin që ka shkelja, që në terminologjinë krishterë e quajmë mëkat. Të gjithë flasin në çdo rast për të drejtat e njeriut, edhe po thuaj të gjithë kur kanë mundësi i shkelin ato. Njohja e tyre teorike nuk mjafton. Nuk mungon njohja, por vullneti. Prandaj sot ka më shumë zhgënjim se sa entuziazëm për deklaratat mbi të drejtat e njeriut. Është bërë tashmë e drejtë, e heshtur e të fuqishmëve të çdo kohe që të shkelin të drejtat e të pafuqishmëve. Në shoqërinë e sotme shumë formëshe, rreziku i madh për shkeljen e të drejtave njerëzore nuk është vetëm shteti, prej të cilit përpiqen ta garantojnë individin deklaratat e ndryshme, por edhe forma të tjera të ndryshme mbi sundimi i jashtë shtetëror që me lloj-lloj mënyrash shkelin të drejtat e njeriut. Për pikpamjen e krishter, ekziston një antinomi e natyrshme në qendrën njerëzore dhe teorema baze saj mbetet tragjedia e mëkatit njerëzor dhe mundësia e kapërcimit të tij. Një anshmëri që kërkon baraz peshim. Vetëm theksimi të drejtave të njeriut, pa bashkimin dhe korelacionin e tyre me detyrat e tij, është i kuptueshëm për deklaratat fillestare përkatëse, përderisa ato lindën në periudha revolucionesh kundër pushtetit shtetëror dhe synonin në mbrojtjen e qytetarit nga arbitrariteti i shtetit. Por sot, në një klim të qetë të perspektivës ekumenike, universale, kjo një anshmëri duhet të tejkalohet. Veçimi i të drejtave nga detyrimet, respektive, rrezikon të shkatërroj edhe vetë të drejtat e njeriut, sepse humbet ekuilibri. Element bazë
i qenjes njerëzore dhe identitetit njerëzor nuk është vetëm rivendikimi të drejtave, por edhe përgjegjësia për veprimet e kryera prej tij. Theksimi i një anshëm i të drejtave rrezikon të çojë drejt një individualizmi të sëmurë dhe nga ana tjetër lehtëson abuzimin e tyre. Pikërisht, për mbështetjen konstante të drejtave kërkohet theksimi paralel i përgjegjësive dhe i detyrave. Gjithashtu, është e qartë nevoja e harmonizimit të drejtave individuale dhe atyre shoqërore. Qëndrimi i drejtë nuk është të drejtat e mia ose të drejtat e ti në mënyrë ekskluzive, por të dyja në një referim të përbashkët. Lidhjen e saktë e përcakton thënia ungjillore sipas Markut, kreu 12, vargu 31. Ta duash të afërmin tënd, por si veten tënde. Përfundimisht, është fjala për të kapërcyer nocionet ti dhe unë për të lartësuar në një shoqëri personash. Në këtë pikë, ne të krishterët ecim bashkarisht me një përvojë indiane bazë që shumë bukur e shpreh Mahatma Gandhi në përgjigjen e tij në vitin 1947 ndaj drejtorit të përgjithshëm të UNESCO-s. Mësova nga nëna ime e pashkolluar, edhe pse e urt, se të gjitha të drejtat që jemi të denjë për t'i gëzuar dhe për t'i ruajtur, vijnë nga detyrimet që janë zbatuar. Kështu, edhe vetë drejta jetës na përket vetëm kur bëjmë detyrën tonë si qytetar të botës. Përbërë si bazë i dinjitetit njerëzor, mbetet përgjegjshmëria. Paqartësia dhe ambiguiteti në termat themelor. Preambula e Deklaratës Universale bën fjalë për besnikëri ndaj të drejtave themelore të njeriut, ndaj vlerës dhe dinjitetit të personalitetit njerëzor e të tjerë. Në nenin 29, flitet për zhvillimin e lirë dhe të plot të personalitetit të tij. Dhe gjetkë kërkohet që të përmbushen kërkesat e drejta të etikës, rendit publik dhe të së mirës së përgjithshme në një shoqëri demokratike. Këto fraza janë pa diskutim dritare të kuadrit ligjor formal të gjithë deklaratës për zgjerimin e horizontit të nocionit të personalitetit njerëzor. Por është gjithashtu e dukshme paqartësia filozofike dhe papërcaktueshmëria që ekziston në terma themelore siç janë etika, shoqëria demokratike, personaliteti. Natyrisht kuptohet që në një dokument i cili pretendon të ketë një pranim më të gjerë nga njerëz dhe popuj me pikpamje të ndryshme fetare, hartuesit ishin të detyruar që të shmangeshin referimeve të sakta ndaj problemit të përgjithshëm antropologjik. Por ky ekspedient i justifikuar nuk e ndryshon faktin se përfundimisht Deklarata Universale paraqitet e papërcaktuar nga ana antropologjike. Përgjithsisht, mendimi ortodoks e sheh diskutimin rreth të drejtave njerëzore si diçka tepër të rëndësishme, por në fund të fundit si paradhom të drejtave thelbësore të njeriut. Në tërë kërkimin dhe përpjekjen për përcaktimin e të drejtave të njeriut, mbetet pyetja bazë. Ku fillojnë? Ku mbarojnë? Çfarë drejtimi marrin? Deklaratat mbeten të mbyllura në një përshkrim të caktuar juridik dhe njëkohësisht trumbetojnë një shpresë
por edhe një krizë. Sigurisht, në një periudhë si kjo e sotmja, në të cilën vjet re një shumanshmëri e madhe, pikpamjesh ideologjike, nuk mund të ketë një përputhje filozofike fetare për këtë çështje aq të mëdha. Këtu thjesht theksojmë se për ndërgjegjen ortodokse, dhe kjo është në të vërtetë tema jonë, ato që shkruhen në për deklaratat ekzistuese janë formulime të piknisjes dhe nuk garantojnë dinjitetin e njeriut nga robëria në egoizmin e tij, që është nga pushtetet më mizore që duhen shkatruar, dhe as nga faktorët kompleks të strukturave shumë formëshe dhe të shëmtuara të shoqërisë moderne teknologjike. Është fjala për një paralajmërim me rëndësi të madhe, që të mos na krijohet iluzioni se gjoja mjafton të pranojmë deklaratat mbi të drejtat e njeriut dhe do të jetë garantuar dinjiteti njerëzor. Është e kuptueshme dhe e domosdoshme që të kërkohet një bazë e përbashkët përputhjeje në shoqërim pluraliste në të cilën jetojmë sot. Por kërkohet që të mbetet e gjallë ndërgjegja se në çastin kur bëhen kompromise të ndryshme për të konkluduar në një konsensus, diçka humbet nga e vërteta e përgjithshme dhe përfundimtare për misterin e njeriut. Ndaj, duke mbetur besnik dhe të përkushtuar karshi të drejtave të njeriut, do të duhet gjithashtu të mbetemi të hapur edhe në hapësirën tjetër që ka të bëjë me të drejtat njerëzore më të thella dhe më thelbësore, të cilat asnjë deklaratë ligjore nuk mund t'i përmbajë. Dhe pikërisht në këtë pikë vazhdon të jetë aktualiteti i fesë. Të nderuar dëgjues, në emisionin e sotëm ndoqët superoptimizmi i thjeshtësuar, një anshmëri që kërkon baraspeshim, paqartësia dhe ambiguiteti në termat themelor. Shkëputur nga tema, vërejtje të përgjithshme për deklaratat ekzistuese. Ndoqët, globalizmi dhe ortodoksia, studime të preokupimit ortodoks, me autor, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor doktor Anastas Janullatos.